Më herët ka qenë... Po një 18 vjeçar, në qoftë se ty si prind nuk të bindet sot, harroje se do të bindet nesër. Sepse është kultura dhe edukata jote, ajo e cila ti ke dhënë atij fëmije që ti thua në orën 21 duhet të jesh në shtëpi dhe ai 18 vjeçar nuk të vi të vinë në orën 11. Mi thonë ati në ke marrë në shtëpi, patjetër, a? Qysh? Mi thonë ti, bimosh 18 ke marrë në shtëpi, a? Ka, për shembull, nuk është puna problemi tek mbimosha. Ai duhet të respektoj. Dëgjoj, nëse folëm nën mosh, ai duhet të të respektoj ty si prind. Unë a di pse jam i nxehtë që tem Antigone, a di pse jam i nxehtë që tem. Jam i nxehtë se më kom punuar domon 15 vjet me modelizëm, edhe pak a shumë e din. Na po folim si prind. Po jam pak i nxehtë që tem se unë kom pa shembull shumë njerëz që kanë pasur mësi shumë arrit, edhe se kalon domon shoqëria nashti, prindi se kalon. Valla çfarë po shohim ditë sotit shumë prind të lërushëm ka. Unë e thash pak përpara. Sot është shumë lehtë të bësh prind, por është shumë vështirë për të prindëruar. Duhet ta kuptojmë pak ju lutem. Sepse sot po të shikojmë shumë prindër, se unë jam vetë prindër, unë jam vetë gjysh, siç e tha dhe Antigona pak përpara. Dhe unë vetë aktualisht për moshën që kam, unë kam marrë pjesë në shumë evente të